إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Falënderimi takon Allahut subhanahu wa taala, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavat dhe selamet tona ja dërgojmë dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, nuk ka dyshim se në mesin e njerëzve çdo herë ka ekzistuar e mira dhe e keqja. Disa prej njerëz anojnë kah e mira, e disa prej njerëzve anojnë kah e keqja. E të këqijat shtohen në mesin e njerëzve shkallë, secili në rangun e tyre, secili në gabimin e tyre, deri në të këqijat, gabimet, mëkatet, gjunahet më të mëdhaja që ka mundësi t'i ban njeriu. Në mesin e shumë gjunaheve, në mesin e shumë gabimeve, në mesin e shumë mëkateve është një mëkat i cili është i përhapur edhe në vendet tona, po edhe në mbar botën në përgjithësi, një mëkat i cili është shkatrues, një mëkat i cili është i rrezikshëm, një mëkat i cili është prej mëkateve më të mëdha, një mëkat i cili i nxjerr njerëzit nga feja e Allahut azza wa jall. Cili është ky mëkat? Një mëkat i cili në disa raste njerëzve u aprish të ardhmen. Një mëkat i cili në disa raste i ndal njerëzit nga puna e tyre, nga tregtia e tyre, nga angazhimet e tyre. Një mëkat i cili ju shkaktohet njerëzve në disa raste dhe i pengon që ata të martohen. E në disa raste pasi të martohen i pengon që të afrohen. E në disa raste pasi të martohen dhe të afrohen i pengon që ndoshta mos të kenë fëmijë, mos të kenë evlad. E në disa raste edhe pasi të kenë evlad ka mundësi që të ndahen. Për çfarë shkaku? Për këtë shkak që realizohet në mesin e njerëzve, nga njerëzit më të këqij, nga njerëzit më të prishur, të cilët jetojnë për shkatrimin e jetës së të tjerëve. Cili është ky mëkat? Ky mëkat është sihri, ky mëkat është magjia, për të cilën tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ijtanibu sab'al mubiqat", largohuni nga 7 gjunahet shkatruese. Thanë cilat janë ato ja Rasulallah? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "E shirku billah", me i bë shirk Allahut, pastaj me njëherë was-sihru, dhe gjithashtu sihri, magjia, prej gjunaheve shkatruese, e që për fat keq të përhapura shumë në mesin e njerëzve. A ekziston magjia në të vërtetë? A ekziston magjia në realitet? Fatkeqësisht kemi njerëz që janë edhe musliman dhe të cilët thonë: "Po ne nuk besojmë në gjëra të tilla, po çfarë? Nuk ndodhin, nuk janë të vërteta ato gjëra." Njerëzit flasin në mënyra të kota. Në realitet, magjin Allahu e përmendi në Kur'an, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmendi në hadithe të vërteta, dhe ajo është hak e vërtet ndodh në mesin e njerëzve. Në çfarë mënyre? Magjia, sihri ka mundësi që të ndodh në 2 mënyra.
Mënyra e parë, ka mundësi që t'ju bëhet magji syve. Dhe vetëm sytë e shohin një gjë, ajo nuk është e tillë, mirë po në sytë e njerëzve duket e tillë. Tha Allahu Azza wa Jall, yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Musa a.s. në përballje me magjistarët, i hudhën shkopit, i hudhën ata lidhsat, litarët e tyre filluan të lëvizin si kur gjalpri. Në realitet ata ishin të njëjtë, mirë po në sytë e njerëzve dukeshin ndryshe. Në disa raste vetëm sytë e shohin një gjë. Ti e sheh që ai nxjerr prej goje një gjë, prej veshëve një gjë, ndër krahët një gjë, e sheh një flak, e sheh një gjë e cila në realitet nuk ekziston. Sytë e tu e shohin ndryshe. Dhe lloji i dytë, i cili është më i rrezikshëm, është magjia e cila sjell dëm, magjia e cila është e vërtetë, magjia e cila sjell dëm në shëndetin trupor, në shëndetin mendor, në të ardhmen e njerëzve, në punët e njerëzve, në familjet e njerëzve, në martesën e tyre, në ndarjen e tyre. Tha Allahu Azza wa Jall, فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. E mësoj njerëzit magjin, që ti ndaj njerëzit, e ndan burin prej gruas, e ndan magjia burin prej gruas, e ndan me fjalët e Allahut Azza wa Jall. Sa prej njerëzve u është rënuar jeta, u është shkatruar jeta nga dora e këtyre zullumçarëve, të cilët janë magjistarët, sihirbazët, janë njerëzit më të këqij në mesin e njerëzve, dhe njerëzit më të këqij nga ana e fesë Allahut Azza wa Jall. Nuk bëhet njeriu magjistar përveç se duhet t'i kalon gjithë kufit. Siç kanë thënë dietarët, duhet ta shkel Kur'anin, duhet ta shkruan Kur'anin në vende të papastërta, duhet të therr kurban për shejtanët, duhet të mos lahet, mos merr gusëll kohë të gjatë, duhet t'i ban gjitha gjërat më të këqija që të hynë në rrugën e shejtanëve për bashkëpunimin e tyre, që pastaj t'ju ban dëm njerëzve. Sihirbazët, magjistarët janë njerëzit më të këqij. Cila është e keqja? E keqja e madhe është kur njerëz me islam, musliman, në vendin ton, në raste të caktuara, drejtohen për tek magjistarët. Subhanallah, çka kërkon besimtari te magjistari? Mirë po për fatkesh njerëz të cilët për çdo ditë dera e magjistarëve troket për çdo ditë. Nga kush? Nga njerëz të cilët i thon vetes musliman. Por çfarë arsye njerëzit shkojnë te magjistarët? Një grup i njerëzve shkojnë për arsye të tyre. Ka probleme, mendon që magjistari ja zgjedh ato. Ka zor, mendon që ai ja zgjedh ato. Dëshiron të arrijë një gjë, mendon që ai ja realizon atë, dhe sa të ri dhe të reja. Subhanallah, i ri e don një vajzë, mirë po vajza nuk e don. Shkon te magjistari dhe mendon që në përmjet magjis ta ban atë bashkëshorte. Apo vajza e don një djalë, djali nuk e don. Shkon te magjistari, te magjistaria, dhe i ban magji që ai ose ajo ta don, dhe martohen, dhe e mban me dhunë martesën e tyre në ndikimin e magjis. Në momentin që prishet magjia, dashuria e tyre humbet. Një lloj i njerëzve shkojnë tek magjistarët për arsyet e veta. E një lloj i njerëzve, të cilët janë edhe më të rrezikshëm, shkojnë tek magjistarët për arsyet e të tjerëve që t'ua prishin jetën njerëzve. Subhanallah, a ka njerëz të tillë në mesin ton? Fatkeqësisht. Fatkeqësisht njerëz të cilët shkojnë tek magjistarët. E shef filani i ka rregullu punën, ka ndërtu shtëpi, ndoshta i ka nis disa gjëra pak më mirë, këti i dhem zemra. Po ti çka të pengon? E shef që dikush është martuar, martesën e ka të lumtur me gjitha të mirat, këti fillon xhelozia.
Këta janë njerëz me zemra të zeza, me zemra të nxira. Zemrat e tyre janë përplot të mbushura, të stërmbushura me xhelozi, me mleth, me urrejtje, me inat. Nuk mund ta përballon lumturinë e dikujt tjetër. Çka do të bën? Do të merr hapin që të mundohet ta prish lumturinë e tjetrit. Dhe shkon tek magjistari dhe kërkon që mos t'i ecë puna atij, mos t'i ecë martesa atyre. Nëse ki mundësi me realizu ndarjen e tyre, që ata 2-3 të martuar të prishen me zvete. Dhe çka ndodh? Paguan, subhanallah, paguan dikush për ta ndal buzëqeshjen e dikujt tjetër, për ta penguar lumturinë e dikujt tjetër, për ta penguar harmoninë e një familje e tjetër. Paguan. Dhe tash sot janë mundësit në shumë raste. Magjia ma e lirë sot është tek sihirbazët 20 euro. Dhe pastaj sa ma shumë paguan, aq ma e rrezikshme shkaktohet magjia. Shkoj njerëzit për qëllime të këqija tek magjistarët për ta prish jetën e të tjerëve. Këta njerëz e rrezikojnë vetveten në dunja, e rrezikojnë vetveten në ahiret. Sa i keq mund të jetë ky njeri? Çfarë zemre është kjo, e cila e bën një dëm kaq të madh kundër njerëzve, kundër njëri tjetrit? Më e keqja është që atë e bën ai i cili e njeh. Në disa raste ndoshta e ka edhe të afërm, mirë, po nuk e duron ajo zemër e keqe të mirën e dikujt tjetër. Ndërsa magjia është kufër, sihri është dalje prej fesë së Allahut Azza wa Jall. Dhe ai i cili shkon tek magjistarët rrezikohet. Në disa raste i sheh në vende të ndryshme, saqë gati thuajse nuk kalon një ditë përveç se kemi telefonata nga njerëz të ndryshëm për problemet e këtilla. Për çdo ditë. E në raste të ndryshme i takon njerëzit edhe në rrugë, është nis për te kush? Tek magjistari. I thua, jo o vlla, jo i motër, jo te magjistari, ti je musliman, ti duhet të drejtohesh ka Allahu, ka Kurani. Dhe jo ka njerëzit të cilët janë kundër Allahut dhe kundër Kur'anit. Mirë, po në sa raste njerëzit arsyetohen se zori të çon. Zori nuk të çon. Ai zori i cili të çon tek magjistarët, ai zor të çon në xhehenem. Besimtari asnjëherë, as për vete, as për dikant tjetër nuk guxon që të shkon tek magjistarët. Besimtari i beson Allahut, i beson Kur'anit, nuk është lexues i filxhanit, është lexues i Kur'anit, nuk është lexues i horoskopit, është lexues i rregullave, i mësimeve të fesë së Allahut. Nuk është ai i cili shkon tek magjistari, është ai i cili shkon tek ai i cili ja mëson fenë Allahut sipas Kur'anit dhe sipas Sunetit dhe jo ndryshe. Ai i cili e rrezikon vetveten por tek magjistarët, tek falltorët, tek xhinxhit e tek të tjerët, tek të devijuarit, të cilët në disa raste në mesin e njerëzve llogariten hoxhallar, hoxh filani. Çfarë hoxhe? Kur e sheh në fund, ai është magjistar. Ajo që nuk është hoxh, ai nuk është musliman fare. Magjistari nuk bëhet hoxh, sihirbazi nuk bëhet hoxh, xhinxhiu nuk bëhet hoxh, falltori nuk bëhet hoxh. Po si ta dallojmë ne? Si ta dallojmë a është hoxh, a është magjistar? Dalloje në bazë të disa shenjave. Nëse shkon tek dikush dhe ti nuk e di dhe mendon që ai është hoxh, ai në realitet është magjistar, dalloje në bazë të disa shenjave, në bazë të cilave shenja. Shikoje, nëse të kërkon emrin e nanës, ai është magjistar. Nëse të kërkon ndonjë veshje tënden, ai është magjistar. Nëse të kërkon ndonjë veshje të dikujt tjetër, ai është magjistar. Nëse të kërkon të therrësh kurban, ndonjë gjë e cila nuk bëhet zakonisht kurban, ndonjë sorë të zezë, ndonjë pul të zezë, ndonjë gjë e cila nuk është e zakonshme, dije se ai është magjistar. Nëse të kërkon të bësh gjëra të palogjikshme, shko në filan vendin dhe bën një gjë e cila nuk është e kapshme në mesin e njerëzve, dije që ai është magjistar.
nëse këndon gjëra që as kush nuk e kupton, të as një lloj gjuhe, dije që ai është magjistar. Nëse të jep ndonjë letër të shkruar me viza e me thyesa e me shkronja të pakapshme, dije që ai është magjistar. Nëse është magjistar, ik prej tij sa më larg, nga se nuk i ashtë hajrin as në dunja, as në ahiret. Ai i cili shkon tek magjistarët rrezikohet. Ai i cili shkon tek falltorët rrezikohet. Shkojnë njerëzit në disa raste tek falltori vetëm ta sheh se çka do t'i thot ai. Falltori i cili paraqitet se e di të ardhmen dhe e di të fshehtën, subhanallah. Kush e di gajbin pos Allahut azza wa jall? Kush e di të fshehtën pos Allahut azza wa jall? Kush e di të ardhmen pos Allahut azza wa jall? Në një prej rasteve, një falltor shkoi te Sheikh Albani rahimahullah dhe i tha këtij dietari, unë kam ardhur që të debatoj me ty. Ti don të debatosh me mua? Falltori me një dietar tha po, tha nuk ka problem, unë mund ta pranoj debatin me ty, mirë, po e kam një kusht. Tha çfarë kushti? Tha përderisa ti nuk e di kushtin tim, a do ta dish të fshehtën, përfundoi debati. Ti vetëm kushtin tim nuk e di, ndërsa pretendon që e di të ardhmen. Falltori nuk di asgjë. Sihirbazi nuk di asgjë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i than, ja Rasulullah, çka mendon për falltorët? Tha nuk ka prej tyre asgjë, ata nuk din asgjë. Than, ja Rasulullah, po ndonjëherë ja çollojnë. Shkojnë njerëzit dhe ju bëjnë pyetje për të ardhmen e tyre, ama ndonjëherë ja çollon. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo është nga dëgjimi i gjinëve, urdhrat në qiell të melajkeve, të cilat zbresin në tokë, e dëgjojnë një të vërtet, i ashtojnë asaj 100 gënjeshtra. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai i cili shkon te falltori, nuk i pranohet namazi 40 ditë, nuk i pranohet namazi. Në hadithin tjetër tha, ai i cili shkon te falltori dhe i beson atij, i beson falltorit, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, i ka bë kufër asaj që i ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka bë kufër Kur'anit, e ka rreziku imanin, e ka rreziku islamin. Ai i cili ju beson këtyre njerëzve, andaj nuk mbetet prej neve përveç se të ruhemi dhe të jemi të kujdesshëm, të ecim në hapat e Kur'anit dhe Sunetit, mos mashtrohemi dhe mos rrezikohemi nga njerëzit e tillë. E lutim Allahun azza wa jall, Allahu të na ruan neve nga magjia. Allahu t'i ruan familjet tona nga magjia. Allahu t'i shpëton njerëzit tanë nga magjia, ata të cilët janë të prekur, atyre të cilëve u është ngushtuar jeta e tyre, ata të cilët kanë probleme të përditshme të këtilla. Lutim Allahun azza wa jall, të gjithë këta vëllezër dhe motra, Allahu t'i shëron nga magjia që u është shkaktuar, Allahu t'i liron. Sihirbazët, magjistarët, njerëzit e fliqur, e të prishur, e shkatrues, Allahu t'i shkatron. Lusim Allahun azza wa jall, muslimanët kudo që janë, Allahu t'i ndihmon. Gjendjen e tyre Allahu ta lehtëson. Të varfërit tanë Allahu t'i pasuron. Të sëmurët tanë Allahu t'i shëron. Të vdekurit tanë Allahu t'i mëshiron. Lusim Allahun azza wa jall, nga dënimi i tij të na shpëton, në Jannatul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.